dhe që është zonja... Në mesin e këtyre barishtave, Agim Rama nga rrethina e Shkodrës e kultivon edhe një të veçantë me emrin Shërbela. Ajo si pasi po ka efekte të mira në trajtimin e koronavirusit. Kjo në muajt e fundit ka ndikime nga informacione këto shkencore dhe informacione të gjanat medjave, ka ndikime të fuqishme, ka impact pozitiv në zbutjen e pasojave të COVID-it, sot është problem për gjithë botën, duke e bloku këtë virus në pjesën e sipër me të organeve respiratore. Përdorimi i shërbeles që Rama e kultivon në një sipërfaqe prej 6 hektarësh, është i thjesht. Duke e përdor si çaj, 2-3 herë në ditë. Pas për koronavirus, kjo bim po thuhet se ka efekt pozitiv edhe në lëkur. Këto sapuna janë tërsisht artizanal dhe janë natural, pra veç me vajra dhe me bim. Janë disa varna që rekomandohen të përdorën për luftën me COVID-19, por ende asnjë nuk është provuar se është 100% efikase në luftimin e suksesshëm të koronavirusit.